Në 7 bashkitë e qarkut të Elbasanit rezulton se jetojnë të paktën 150 persona të moshës mbi 100 vjeç. Në fshatin Dorës të njësisë administrative qëndër në bashkinë e Librazhdit, gjallon prej 104 vjetësh Sabria Shkurti, një ndër gratë më të moshuarat të rrethit të Librazhdit, edhe pse jeton vitet e para të shekullit të dytë të jetës së saj, gëzon shëndet të mirë, madje në rrëfen disa nga ngjarjet më të rëndësishme, jo vetëm të jetës së saj, por edhe të kombit. Dorës jëmë rritë, Dorës jëmë artu. Ku vëjtë, pos nuk mora shkollë, se kishe qesh punën. Jëmë artu 16 vjeqë. Edhe jëmë sot 5 të torë, hypër për 105. Të gjithë i tu nuk i daj. Nuk i daj. Ku 24, I kom nipën e mesa, I me kanë hysë atë së të nipët. Ata mi povë zotë i bletë, kom nënë copë, I kom me gli. Një katër, tëtë copë I kom të. Shëpër, nipën e mesa, me maj me më të unë, me me zukë në maj me në. I maj me ne atë, Elver Hoxhën, e maj me kur ka hy. Tu, dhe e ka rritë të jakën ferrat. I te i maj me. Nusja e djalit se një shkurti pohon se 104 vjeçarja bën një jetë aktive, lëviz dhe u shihet shëndetshëm. Ajo shprehet se marrëdhënien me vjerën e ka të shkëlqyer, madje e cilëson si një nën të dytë. Jam mundu me gjithë zemër që të shërbej se kam ardhur në këtë derë, edhe po bëj 40 vjet që kam ardhur këtu, ja kam kalu shumë mirë. Një mundu të bëj maksimum. Kjo në mëngjes do vetëm gotën me kos, edhe një vez. O qumësht, o kos, për një, edhe një vez. Në drek do një qik gjell, në dark len, o ha, o s'ha në dark, se thot nuk bërë hat, grihet, del për qerk balkonit, edhe deri në balkon, deri kish kalët në verë i zbret, po i mendimër jo, se ka frikë nga ngricat, nga shia, lakshtina, kam frikë si rëshqet. Mi ka majtë fmit, mi ka rritë, po thuj se më shumë i ka majtë kjo, se sa unë së më veje në punë, dhe shkoje në punë. Kur vije ishin regullu fmit, ishe boj gjela, ishe gatu buka, gjitha, pe kësaj. Nuk dija se gjo më të keqe pe kësaj, kur në botë. Ka qeni qik më vështirë, në vitin 79, kër i ka ushtarë, që e kam lanë vetëm. Ka qenë full kanë vetëm. Pasaj mas i mara o shtrinë, erda u martova në 81-shin. Në dha zoti kalamajtë, u rritën, u martun, u ndan, jesë kush në pjesën që i takon. A me tatën, se dhejmë tatë, e kemi kalu shumë njërë, s'kemi prish një herë qithë me njëri tjetrin. Se u mundu që në rritë, që më rriti herë, pas ta isha i dytë rrutë që është përblej. Vajza dhe djali i nënsabrijes pohojnë se ndijen me fatë që kanë pranë tyre nënën, e cila përpos moshës gëzon shëndet të mirë. Të pyetur për sekretin e jetë gjatësisë së saj, një zëri shprehen se dashuria dhe përkujdesi për të tjerët kanë gjallëruar dhe fisnikruar çdo ditë të jetës së saj.